Me Vlan Shaba duket se do të rikthehet në emisionin e dashurisë sezoni 3. Kjo për faktin e vetëm sa i ditën e sotme është parë së bashku me Livia, konkurrenten e cila është pjesë e emisionit të dashurisë dhe madje mund të themi gjithashtu se jo vetëm kaq, por Me Vlani vazhdon të mbetet ende beqar dhe për këtë gjë nuk ka mundur dot të ketë një partnere. Mos vallë ai do të mendojë edhe një herë sërish për të bërë pjesë e emisionit të dashurisë? Kjo mbetet për të parë.